Boxer. Guck mal, da war sei. Gekost, nicht passend der Kreuzer. Brett mit Schiller Schurtei, Bertone Stoffi Schurtei, Godin, der Tschonariet. 0 mit 2 Kuxi. Vasil Schurtei, Godin, Nummer 1 und Jettner. Kte Kampenat. Lasnia 0, Kuxi 2. Schön, jetzt morgen mit Sigur Jodai, der Spedim Duros, direkt. Quando se 30 pikëve për qëndruar në krye. Këtë herë në njeriu në asist Roca qenë mjaft mirë në pasimin e Vasil Shkurtaj, në cilë pas e ka shumë thjesht për detyrë. Do të jetë jashtë. Ne, u sakt. Vasil Shkurtaj, ti ke zero kuqe. Vishti në traves të një gol për Kuqianën. Ja me zero. Ja shumë të dëmë. Shkurtaj. Parë se kësë u sinjalizua nga gjyqtari Jansor. U sinjalizua nga gjyqtari Jansor. Ishte gol që në momentin e parë. Këtë një vazhdojnë protestojnë Tirana. Protestojnë sepse kujtoj që topi nuk ka kaluar vijën dhe topi kryen nga traversa, është pozicion e shtoje, por topi ka kaluar vijën për para se ta godisë Shkurtaj. Ta shërë përse i tjenë, se për protestat dhe sërë që janë pota. Në qovë se ka është shënuar golin, në momentin kërë shtyrën. Musoli. Në kohë që të avancin të Abazaj, qëmi shpejt, Abazaj dritojt zonës për Shkurtaj, Abazaj për Vasil Shkurtaj, 2-0, 2-0 skuadra e Kuksit, ndëshkon, ish dyshja e luftëtarit, minuta 26, Abazaj dhe Shkurtaj, në momenti që vendos të ndez turbon, Kristal Abazaj bëtë në vërtet i pandalshëm, goli 6 për Vasil Shkurtaj, i qështi gol sezonal. Dhe një tjetër shpejtësin e Abaza. Kalën pas, Franci Lallën. Top në shtyllën e parë, Shkurtaj për para Qatos. 2-0. Pasimi drejt zonës. Lallë më pas, Limaj. Shmang, Donald Dachkën, Vesel Limaj. Fred Dërko, Gavazaj në kraun e djavës, Shërbet. Gavazaj me këtar, Kim Shkurtaj. 4-1. Vasil Shkurtaj. I minuta e 60 e 3, shojmë edhe njërë tjetër këtë moment. O banor avanco për para, gjithë një banor. Limaj, Roca, Musoli, Kitanovski. Vonë një pasim në qëndër, shtë pozicion të regullë në këto momenta, Abazaj topi këtyrë në qëndër, dhe më pas ke gjuhet e që sjella.
golin e balancimit për skuadrën e Kuksit. Kombinim perfekt. Rinna të gjejmë jashtë një shkurtaj. Roca. Afrozon të trani edhe Roca. Pasimi në kraun tjetër për Gavazajn. Afro të Gjellaj Branti vjen në kikrosim dhe shkurtaj. Shëmën golin e dytë. Skuadrë e Kuksit në minutën e 48. Kuksi 2, Tirana 0. Perfekt e pasim nga ana e Gavazajt. E theksuam me një herë që do të ta ketë shumë fjetë e kini Kuksit, sidomos kur dhe nga presioni i detarët të Tiranës, e ka shumë fjetë të shkuar dhe të kjo zona e kini të Tiranës, e shqishë në rrani konkret. U Gavazajt pati kohën e duri, i latë ku po e mbrojtës të Tiranës e mund do tisë me të bajnë, por shërpejën për shkuar të shkuar dhe dhe që ishte i panguruar. Pashë lërdën të dorëzuar në stolë cërkon, shumë i të shpunuar. Qëmë, në fort është Albani Oda, një të spikatër, shumë shkurtajnë, e sa gjuajtja, shumon Vasil Shkurtaj, në minutën e 39 e Elbasan Arena, Kuksi një. Në gruet William Cordero, ko shumë tu Shkurtaj më të mirë në brenda zonës. Vasil Shkurtaj vjen kjo goditje, goli i dytë shënohet pikërisht prej Vasil Shkurtaj. Që mund të rizikojë me Reginaldo, ndeshja që është në një fazë mjaft interesante, me raste që është vendosur me shpejtësi sa nga një raport në tjetër në krahun tjetër e Temi dhe Doka në këtë duel. E Temi del fitues, do na thonë gjinia Temi, shërben në krahun tjetër dhe më pas është Shkurtaj ai që kalon e përsi skuadrën e Kuksit. Në minutën e 34, Tirana 1 dhe Kuksi 0, pas të disa rasteve të krijuara, për të dy ekipet, për më të mira, sigurisht i kishtë në dispozicion skuadra e Tiranës, vjen goli i shënuar nga ana e Shkurtajt, goli nr. 4 me bluzën e skuadrës e Kuksit. Shkurtaj ka një dedikim të kishtë për Kastniqi që gjendët... Në sol. Shkurtaj, topi që bërë mjapi për Jotin. Edhe një të dhe Joti, këthet për Shkurtajnë. Në më shmangë dhe një dhe Shkurtajnë, me këtë gjuajtje dhe 2-0. 2-0 në minutën e 84 është Shkurtaj, ai që vullos suksesin e skuadrës të Kuksit. Me të mbrëmje në Selman Sërmasi. Dy gola për Vasil Shkurtaj, i pari nga momenti që ka mbritur tek skuadra e Kuksit. Shkurtaj që bëhet golshinues si më i miri i këtij kampionati. Goli 4 në kampionat, plus 1 në kupë, 5 gola. Minuta mbroj topi Roger Poruga kontrolluar Çela, ka mundsi tash për çurbesh, mjaft i shpejtë Roger Poruga ka pranë drejtën. Si i vjen përsëritur ky duel? Roca. Reginaldo ka fsi për Reginaldo. Do të kaloj më për Shkurtaj. Econ gjithçka. Në rësim një moment për papas Shkurtaj dhe 1-0. Ka realizuar Vasil Shkurtaj. Qen golin e dytë në kampionat. Të sezon, shumë pa gola të realizuar për i ti. 13 shënoj edisionin e shkuar. Vetëm 3 dhe në të një këtë sezon. Dhe dy heri ka shënuar Tiranës. Vertikalizim, ka mundësi tashmë brenda zonës. Shkurtaj, edhe një Shkurtaj vjen goditja di 1-0. Realizon Vasil Shkurtaj. Goli i parë në fanellën e Kuksit. Realizon Shkurtaj i vetëm. Me burtjen Avdyli nuk më shiroj, asë kanë Shkurtaj dhe është blokuar më në fund. Ju deshën disa ndeshje sulmuesit për gjetur rjetën dhe e bëri sot në këtë sfidë shumë të rëndësishme për skuadrën e Kuksit. Nuk duhet lëshoj pikë kjo ekip dhe arrin ta gjej rjetën Vasil Shkurtaj. Pagoj kartonin
presidenti gjithë dhe më fund vjen goli i parë për Vasil Shkurtajn.